Janë rreth 700 fidan të rinj që po përgatiten të mbillen nga bashkia e Libohovës në këtë fillim viti. Kjo nisëm vjen në kuadër të vitit të pyjeve të shpallur nga qeveria shqiptare e cila synon mbrojtjen e natyrës. Filip Zëra, specialist i pyjeve në këtë bashki, na bën të ditur se sipërfaqja ku do të mbillen fidanët do të jetë 3 hektar dhe se fondi vënë në dispozicion është rreth 700 mijë lekë të reja. Në bashkinë Libohov është planifikuar për mbillje të reja në të territor, pasi ne kemi një sipërfaqe me pijore ku ka zona boshe dhe duhet të zëvendësohen. Është planifikuar që të mbillen rreth 700 rrinjë fidan pijor, kryesisht pishe zezë dhe akasje. Po bëhet furnizimi me fidan dhe gjitha punimet do të krijen nga vetë bashkia. Sipas zotit Zëra, dëmtimi i pyjeve në këtë zonë ka qenë minimal, kjo fal kujdesit dhe mirëmbajtjes që është kushtuar ndër vite, por ky vit merr një tjetër rëndësi të veçantë pasi viti 2024 është cilësuar si viti i pyjeve. Ne kemi një përvojë të mirë në fushën e pyjeve pasi dëmtimet janë minimale, rënja e zjarreve, që është faktori kryesor për dëmtimin e pyjeve, është në kufit minimal. Çdo vit janë krirë punime dhe zëvëndësime në pyje, por në veçanti si vjetë ka për parasi pasi shpallja viti pijeve viti 2024 në obligon për një punë profesionale. Bashkia Libohov ka një sipërfaqe prej 820 hektar pyje, ku 420 prej tyre janë pyje artificiale të mbjella, ku dominojnë akacjet dhe pisha e zezë dhe pjesa tjetër është e mbuluar me pyje natyral gjethe rënës.